Për më pak se 5 vjet do të ndërtohen 110 km autostradë, u dotua drejtori ndërmarrjes publike a rrugës qytetërore e Ejup Rustemi gjatë inspektimit të punimeve që ka nisur për koridorin 8. Jemi në kontakt permanent me projektuesit, me mbikëqyrësit, me kompanitë të cilët janë të angazhuar gjithësisht konsorciumin Bekta dhe Enka për të gjitha punët për sa më shpejt të bëjmë realizimin. Në këtë mënyrë, me këtë metodë të re të ndërtimit të autostradave, për 4 vite e 7 muaj do të ndërtojmë 110 km autostradë. Që është model i ri në përmjet të së cilis ne e ndruam modelin e ndërtimit të autostradave në Republikën e Maqedonisë. Modeli i vjetër ishte 5.3 km në vit, në këtë model do të ndërtojmë 23 km autostradë në vit. Ministri i Transportit dhe Lidhjeve Blagoj Boçfarski u shprej kënaqur me dinamikën e ndërtimit dhe rikujtoi se qeveria ka miratuar projekte infrastrukturore për një pjesë të akseve të cilat i hapën kontraktuesit një front të gjerë për punë. Ona koje što do sega go napravivme preko Ministerstvo za transport i vrski i vladata veke se usvojeni urbanistički projekti za del od ovije delnici od trasata na koridorot 8 i 10D. Поточно на делницата Тетово Гостивар, еден дел е веќе одобрен на урбанистичкиот проект по кој што веќе се работи на експроприација на имот таму каде што е приватен имото, таму каде што е државен, секако веќе проектантите работат на своите проектни задачи за проектирање на новиот автопат. Се пркет пак на циве та диса банорве пр шпрунсиме ќе по убоген, сидомос атуре те вшатраве бањице пошме да е пр мето гостиварит, си да анкесат пр кампи ндртимор ќе до двендосет, кременистри техник Таля Джафери, са се со до ти такој пр ти дегјуар. Дhe пра те кан дај дитен тјем на гостивар, дhe кем таким веч мас ме банорот, ти шом кркесат, шќециме, дhe гјисе си ќе јеми пр тë гјет згидјет пранушме пр тë гјит ќе тë мундет edhe projektet realizohet edhe kërkesat e qytetarëve të plotësojnë. Koridori 8 pritet të përfundojë në fund të vitit 2027.